Asnjë shiri sigurie rreth objektit, asnjë sinjalistik që tregon se godina do të riforcohet. Është një prej shumë objekteve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori 2019 në Durrës, i cili ka ngelur në të tillë gjendje. Pallati ndodhet shumë pranë shkollës 9-vjeçare Eftali Koçi. Mjafton të kalosh pranë objektit për të kuptuar rrezikun që ai mbart. Çdo lukundje tjetër tërmeti mund të të vërë jetën në rrezik nëse gjendesh pranë tij. Pjesë të suvave të godinës janë gati për të rënë, por asnjë shenjë rreziku nuk ka pranë tij. Vetëm 500 metra larg drejtorisë vendore të policisë Durrës, ky pallat është kthyer në një vend strehimi për personat e pastre, por jo vetëm. Garazhet e pallatit janë mbushur me mbetje urbane. Katet e para të tij janë kthyer në vende për përdoruesit e drogës. Pamjet që operatori Adrianet Televizion fokusoi gjatë ditës së sotme tregojnë gjendjen reale ku ndodhet pallati. Me problematikat e tij përballen çdo ditë banorët e zonave përreth, por dhe nxënësit e shkollës, ndaj dhe masat duhet të merren sa më shpejt. Një rrethim i mundshëm i objektit deri në momentin që pallati do t'i nështrohet ndërhyrjes.